Nagi Parifi. Përshëndetje, kryetar. Përshëndetje dhe mirë mëngjesin nga Bujanoci. Kënaqësi e veçantë ju kam drejt për drejt. Si është Bujanoci sot? Mirë, koha mirë, por unë duke, jam duke utuar për Prishtinë, kështu që e lash mirë Bujanocin. Dhe t'jesh mes Bujanocit të Prishtinës sot, për mi siguri për aktivitete këtu, për takime zyrtare në Prishtinë, apo? Por do jemi në përkujtimin e Arben Gjeladinit, pasi se është një vendasi jonë ka qenë. Shumë bukur kjo, shumë bukur kjo. Mirë, kryetar, me intereson si janë punët, na jepni pak perspektivë, si po shkojnë punët komunale në Bujanos të ditë dhe e gjitha fakt çfarë ndodh atje. Po, të them të drejtën, në Bujanos është duke mbretëruar një situatë e brisht edhe në aspektin politik edhe ekonomik. Gjithmonë duke u nisur që të kemi një marrëveshje gjithëpërfshirëse në mes të Beogradit zyrtar dhe Prishtinës zyrtare, situata tensionohet në Bujanos. Dhe kanë filluar vizitat e shpeshta të ambasadorëve të ndryshëm të akredituar si në Beograd, po ashtu edhe një delegacioni ambasadore të OSB-s në Vjenë, i cili ishte edhe në Prishtinë, par dje ka qenë edhe në Bujanos, shto që janë duke interesuar për situatën në Lugin. Mirë, dhe cila është ideja? Ideja është gjithmonë fakt ajo zonë betet aty për të arri diskutuar, sa që ka tensione me Beogradit e Prishtinë. Po, interesimi ambasadave të ndryshme është që të arrunë qetësinë këtu në Luginë Preshevës. Kërkesat e tona vetëm veç dijen se cilëtion, ne tash për tash jemi orientuar që edhe shqiptarët e Luginës të kenë të njëjtat të drejta si që kanë sërbët e Kosovës. Kështu që po kërkojmë me mundësit e tona që të kemi një reciprocitet simetrik, aja që i garantohet sërbëve të kemi edhe në shqiptarët. Mirë, me intereson të organizimi i komunave, si është me të hyrat komunale, komuna, a rini të afroni shërbime për qytetarët, a keni ndërmarje komunale të cilat i kryen punët dhe letësojnë jetën e qytetarëve? Me intereson kjo aspekti qeverisës më shumë në raport me qytetarët. Po, Bujanosi ka nëndë organizata që mire me veprimtarit e ndryshme, po edhe organizata publike e ku është me njës kuvendi komunali Bujanosit. Kemi vështërsi saj përket e aspektit financial, sepse që nga vitit 2015 e këndej transferi i cili është nga nivelli qendror në nivelli lokal në kështëritur. Kështu që në anën tjetër, inflacioni dikon nëse e marmi këto 8 vitet e fundit ka qenë gati 100%, kurse transferi nuk është rritur. Dhe kemi probleme financiare. Dhe si mund bëhet gjitha, kjo dhe tjeni në komunikim me nivelin qëndror, apo jo, nuk mund bëhet me... Jo, vetëm me nivelin qëndror. Në anën tjetër, taksat komunale edhe po të dishirojmë të i rrisim, nuk ka mundësi sepse gjithë shka vendosën nga nivelli qendror dhe pasëndej nivellit lokale duhet vetëm të izbatojnë ato të hi, ato vendimet të nivelli qendror. Qartë, mirë, do të flasim për 2-3 qështje konkrete. E para, ju nuk patët problem, ju si komunë me këto fondët që u bërë shumë zhurë në fakt në Preshevë, Bujanosi ju ishit të qetë apo me këto fondët që i ndajt i qeveria Kosovës? Ne tre subjekte politike kemi dërguar një shkresë kryeministit Kurti, kur kemi treguar se nuk jemi të knashur me ndarjen e mjeteve. Në atë dokument të cilën në kryeministi veç e ka marë, kam nënshkruar unë se kryetari komunës dhe kryetari Partisë Demokratike, kam nënshkruar zëvëns kryetari komunës Bujanosit për ndryshe kryetari i Lëvizjes Progresit Demokratik dhe kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare nga Preshevë. Sepse me dëvërtet nuk është bërë një ndarje ashtu si që duhet, është favorizuar vetëm një subjekt politik në Lëvizjes Preshevës. Ok, pra dhe thot edhe ju i bashkë ndjeni dhe e keni vrejtur që është bërë pa drejt në përgjedi. Po, po, është bërë një padresi shumë e male dhe këtë ja këmë thonë edhe kryeministit Kurti, kur kemi pasur në një takim 13 janar se ka bërë një
një vendim shumë të gabuar dhe nuk e ka ndihmuar luginën e Preshevës, po e ka përça edhe më shumë. Dhe është, kur flisni për një subjekt, flisni për një subjekt që është i afërt me vetëvendosjen, apo kështu, kjo është aludim? Po, nuk mund të them që është, sepse ata afrojnë gjithmonë se kush është në pushtet në qeverinë e Kosovës. Do me thamë, a është PVD-ja afërt me VVN, për momentin po, po më parë ka qenë afërt me LDK-në e kështu me rrëtë. Në qartë, PVD quhet kjo partia për cilën ju keni pak nasi. Mirë, kalem një çështje tjetër, nga Muhovci më telefonuan sot, kam atje banor, ajo rruga alternative që e lidh me Dardanën, me Kamenicën, është shumë e mirë e atyre fshatrave atje, kanë mundësi që të komunikojnë më shpesh me Kosovën. Me thanë që është një pike postës atje në Muhovci, cila po ka qëllim që të zhbëhet. Mund të ndalët, mund të dikoni ju si nivel komunal, çfarë mund të bëhet në fakt? Në aspektin ligjor nuk kemi mundësi, por këso lloj tentative posta dhe telekomi i Serbisë ka pas edhe vitin e kaluar, kemi pas mundësi themi duke i falendurarve miq ndërkombëtar që është ndalë, të mos të mbillet ajo postë dhe shpresoj se edhe kësaj radhe do arrijmë sukses. Dhe cilë është arsyetimi për mbydhje mungesa e banorva, po? Po, përveç që është mungesa e banorve, gjaja se nuk është rentabilje dhe nuk ka pagesa e cila mund ta mirë mban atë post në fshatin Muhovci. Mirë po, duke u nisur nga aja se fshatrat malore nuk kanë mundësi financiare të bëjmë pagesë që të imbulojnë ato shpenzimet, për atë arsye është qendra ku mund të i kompenzojnë këto të hyra financiare. Mirë, shpresoj që t'ja dilni, që t'a ndalni postën dhe gjitha shërbimet për banorët atje. Pyetja fundit, kryetar, se di që jeni rrugës, por me që ju kam drejt për drejt, ka përfunduar kjo çështja e zhbërjes së adresave apo po vazhdon ende? Për fatë ke qende po vazhdojnë, jo ndoshta në atë intensitetin e lartë i cili ka qenë në vitin e galuar, në këtë drejtim ka dhe një kontribut të posaqëm ambasadori USB-s në Beograd, Jan Bratu, i cili më parë ishte edhe në Prishtin ambasadori USB-s, dhe them të drejten për momentin nuk mund të them që është ndaluar gjithë shka, por është duke u zvogluar intensiteti i shtirjes adresave të shqiptarve të Luginës Preshevës. Falemderit shumë, kryetar, shpresoj t'ju kemë më shpesh drejt për drejt, besoj e dini natyrën e misionit tonë të mëngjesit, merremi kryesisht me çështjet të komunale dhe do të përvojë t'i kemë edhe banorët tuaj shpesh këtu drejt për drejt edhe natyrisht edhe juve. Falemderit shumë për bashkëpunimin.